E si që thash dhe pak më par, do mirë vetemi tek arti, mirë po dhe ndalemi tek teatri i Tetovës, pasi së fundmi duke marrë shkas aktivitetin apo paraqitjen e tyre në Turqi me shfaqjen Armiku i Popullit. Për të diskutuar edhe kësaj teme, të ftuar kam aktorin e teatrit të Tetovës, zotri Muzafer Etemi. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe juve që ndatë kom. Do e fillojmë emisionin me aktivitetin tuaj të fundit apo paraqitjen tuaj të fundit në Bursa të Turqisë. Dua të di, me që në rrjetet sociale ne kemi parë shumë video të cilet kanë qarkulluar, si ishte eksperienca atje, si ju zhvillua paraqitja juaj? Kjo nuk është e parë që shkojmë ne në Bursa të Turqisë, na është bë si praktik që të shkojmë atje, ata na presin, ne mezi presim shkojmë te ata, kështu që kemi krijuar një miqësi shumë të mirë me ta. Mendoj se këtë radhë publiku i Bursës edhe shqiptarët që janë atje në Bursa e pritën jashtëzakonisht shumë mirë shfaqjen. Ndonë se shfaqja jonë Armiku i Popullit në regji të Arben Kumbaros me ekipin e teatrit të Tetovës, jo vetëm në Bursa, po edhe në vendet tjera ku është paraqit denjësisht. Dhe me këtë shfaqje ne kemi dëshmuar se jemi tashmë teatri i pjekur. Bursa, jo vetëm kësaj radhe, po e thekso edhe njëherë, edhe herave tjera, në ka pritë shumë mirë, po këtë radhe ishte e veçantë. Jo vetëm mikpritja, sjellja e tyre, nevoja e qytetarëve atje shqiptarë që të dëgjojnë diçka shqip, kështu që gjithçka ka shkuar si duhet. Dua të flasim pak për shfaqjen në regji të Arben Kumbaros, pra shfaqja Armiku i Popullit, nga sa aktorë ishte përbër kasti dhe cila është tematika e kësaj shfaqjeje? Shife, ky tekst është shkruar nëse zgaboj para 100 kusur vjetësh, 150-160 vjetësh, dhe ngjarja ndodh në Norvegji. Po çuditërisht, mbas gjithasaj kohe, kjo temë është sikur të jetë shkruar për Tetovën. Ne, siç e dini, kemi shumë problem me rrjetin e ujësjellësit në Tetovë. Gypat e ujësjellësit janë të stërvjetruar, do më thënë, ka 70-80 vite që janë ndërtuar dhe jo vetëm që janë të vjetër dhe vazhdimisht dikun përcasin që uj shkon kuq, po edhe janë të ndërtuar nga azbesti. Si që dim, azbesti është material kancerogen, kështu që tetovarët vazhdimisht popin uj të dyshimt. Dhe kjo tem e Armiku të Popullit është pikërisht kjo. Ndonë se pak sa ndryshe, po ka të bëj me disa banja të cilat doktori i zbulon se uj që sjell në banja është i infektuar me një bakterje. Doktori është vëllau i krye bashkiakut, kështu që lind zënka mes vëllezërve. Krye bashkiaku qorton vëllaun, mos e nxjerr në mejdan këtë informacion, sepse nga banjat ne përfitojmë, dhe përfitimet janë maramendse, ndërkaq do duhet 2 vjetë më shumë që të ndërpresim punën e banjave, nuk do të vi askush tek banjat. Mirë po, ky doktori është këmgules, doktor Stockman, që interpretohet nga Arsimi, një roli mrekullueshëm, vendos të qoj deri në fund, edhe pse krye bashkiaku, vllau i tij e nxjerr edhe nga puna, rrezikon familjen e doktorit që të vuajnë për bukën e gojës, por ai e qon deri në fund. Kështu që për çudi, masa e madhe e shpallin doktorin Armik të Popullit. Ndonë nëse ai i shpëton nga infektimi të gjithë, e shpëton nga infektimi të gjithë qytetit. Në vijat të trasha edhe përputhet me rastin e qytetit të Tetovës. Dua të di cili ishte roli juaj në këtë shfaqje? Unë kam një personazhi im, është një përgjegjës i një gazete, përgjegjës i një gazete dhe udhëheqës i pronarëve të vegjël. Ky njeri fillimisht është me doktorin dhe për shkak të interesit të tij, a i më në fund këthehet nga krye bashkiaku, do më thënë një rol shumë
interesant për mua, një rol sfidues. Do më thënë, fillimisht është një njeri lajkatar që i bën lajka doktorit, ndërkaq më në fund kthehet në anën e atyre, si të them, atyre që kanë pushtetin në dorë. Doaja të ndalesh atë teatri Titovës. Meqense nuk di saktësisht sa kohë ka, por keni në krye një drejtor të ri në teatr, si po zhvillohet puna, si funksionon teatri momentalisht? Po, është e vërtet, ko pasku e po ndrojmë drejtorët, kjo çështje drejtorëve është bë pak, si të them. Po megjithatë, ky djalosh ka ambicie, shof, është punëtor, po premton, tash për tash është shumë mirë, po gjithmonë drejtorët fillimisht janë mirë, po duhet mbajtur këtë tempo. Unë do të isha shumë i lumtur nëse ai do ta mbajë këtë tempo. Ndonëse është pak e vështirë në teatrin e Tetovës të drejtosh. Për shkaqe, si që është objekti teatrit, si që janë kushtet, si që është sala e Palatit Kulturës, do t'jetë e vështirë, nuk do t'jetë e letë për ato. Sa ka qenë sfiduese dhe sa është e vështirë kryesisht kur jemi tek objekti, meqense gjitha aktivitetet apo shfaqjet e juaj janë mbajtur te Pallati i Kulturës, duke marrë parasysh që atje nuk organizohen vetëm shfaqjet teatrale. Pikërisht, ky është problemi kryesor. Dhe më thënë, ne nuk kemi hapsir të mjaftueshme ku do të mund të ushtrojmë provat e teatrit, ku do të mund të japim shfaqje. Vetëm i kemi pas të rezervuara dy ditë të teatrit, ditë të nejtën dhe të premten, dhe me thënë, këto kanë qenë ditë tona, po tani nuk e di si do vaj mëtej. Ky është problemi kryesor, ndonë se aty ka edhe një problem tjetër, dhe me thënë, natyren, edhe natyren e kemi kundër nesh, dhe me thënë, gjatë dimrit është bën shumë ftoht aty, dhe ne nuk mund të bëjmë prova. Gjatë verës bën shumë nxehtë, kështu që nuk ka regullim të temperaturës gjatë dimrit dhe gjatë verës. Kështu që jo vetëm si hapsir e kemi problem, sepse aty zhvillohen lloj-lloj manifestimesh, duke përfshi të gjitha aktivitetet amatore, pastaj shoqërit kulturore, artistike, pastaj manifestimet e ndryshme, pastaj organizimet partijake, dhe më thënë, ajo salë shërben për loj-loj paracitjesh, kështu që ne si teatr jemi të hendikepuar në shumë dimension. Zotrit, jemi përveç peshës suaj si aktor që keni dhënë kontributin për shfaqje kryesisht në qytetin e Tetovës, ju jeni edhe inicjues për themelimin e një objektit të teatrit të Tetovës, i cili është në ndërtim. Kur mendoni që do i shihet drita apo do i vi fundi këti ndërtimi? Që të mundesh, ndoshta së shpejti, të kemi edhe premierën e parë në objektin e teatrit të Tetovës. Faleminderit, Sara, për këtë pyetje. Ka qenë një kohë e kaluar, dhe me thënë, kur ne ngritëm bashkë me shokët e mi, ngritëm iniciativën për themelimin e teatrit të Tetovës. Kjo histori kaloi, dhe me thënë, tani nga një aktivitet amatoresk, kur ne punonim me vullnet të mirë, tani kemi institucionin teatr i Tetovës, ku punojnë rrëth 70 të punësuar, duke përfshirë nëse zgaboj 30 aktor, stafi artistik, pastaj kemi administratën, kemi punëtor teknik, kemi drejtori, dhe me thënë kemi institucion në kuptimin e plot të fjales. Mirë po kemi, nuk kemi hapsirë, dhe me thënë po presim të përfundojnë punimet në teatrin të ri, të cilin për çdo ditë e shohim, po s'mund ta vëmë në përdorim. Përveç provave dhe shfaqjeve të cilët gjithmonë jeni në ushtrime dhe gjithmonë përballeni në një periudhë të gjatë derisa të vihet në skenë një premierë, dim që edhe stafi tjetër që e përmendët dhe vetë ju, duke filluar nga teknika dhe gjithçka tjetër, sa është e vështirë pjesa kur vendohet në skenë një premierë apo një shfaqje? Duke marrë parasysh përfshirë gjithë grupet, jo vetëm aktorët, por edhe pjesa teknike dhe jo vetëm. Shikoni, teatri është punë e çuditshme. Tashmë ajo vështirësi është bë pjesë e përditshme e jona. Naturisht edhe
teatri i gjason një njeriu, i cili ka probleme, tazëm probleme fizike dhe ai përshtatet me ato probleme që ka. Po të shkosh në për institucione, duke përfshirë teatrot, këtu në Shkup, për shembull, po të shkosh te teatri nacional Maqedon, do ta shohësh se çfarë kushtesh ka aty. Po të shkosh në teatrin e Bursës, ose në teatro tjera, ose në teatrin e Tiranës, ose Prishtines, do të shohësh se janë larg, jemi ne shumë larg për tyre. Për të ushtru një punë të mirëfillt profesionale. Megjithatë, ne me gjithë këto mungesa që kemi, me gjithë këto mangësi që kemi, ne po bëjmë punën tonë. Ajo që është edhe një pengesë, sepse na shkoi jeta duke u ankuar. Po janë këto. A humb kualiteti një shfaqje për shkak të kushteve jo adekuate? Po natyrisht, do të humbësh kohë duke u marrë me kohën, do të humbësh kohë duke u marrë me kushte tjera, me nevoja tjera që ka një shfaqje. E kisha fjallën, po të i rikthejmë asaj që thash, ne përshtatemi, do mos do të përshtatemi, po përveç kësaj kemi edhe mangësi tjetër që po na cungohet buxheti. Po na cungohet buxheti dhe kjo është një problem tjetër. Ne vitin, do më thënë, 2007, kur u themelum si teatr, kishim më shumë buxhet se sa sot që kemi në 2024. Dhe sot ne nuk mund të bëjmë më shumë se dy shfaqe dhe një festival që s'mund ta quaj festival, sepse nuk e di, një pikpyetje shumë e madhe për si vjeta do të mund ta organizojmë. Po pikërisht do të ndalesh atë festivali i teatrit të Tetovës. Faleminderit, po mund. Si janë planifikimet për këtë vit, meqense nga kjo që po thua kuptojmë që teatri ka krizë? Po. Po ta marrë shumë në përgjithësi, teatri është krizë në vete. Mirë po ne jemi krizë në katrorë, krizë në kub, të them kështu. Nuk e di nëse do të mund të organizohet, do të isha shumë i lumtur nëse organizohet festivali i Tetovës, sepse Tetova meriton të ketë një festival teatri të denjë, sepse Tetova ka universitete, Tetova ka 5 shkollat mesme dhe shkollat tjera private. Dhe më thënë, atyre njerëzve duhet të servohet teatr, shfaqje teatrori, sepse kanë nevoj. Ndërkaq, vitin që shkoj, unë u angazhova drejt për drejt në festival dhe ishte si përgjegjës festivali. Bëm qmos që ai festival t'jepe, kishim edhe, si të them, urdhëresa nga ministria, kalojeni këtë vit, se vitin tjetër do t'jetë më mirë, mirë po si vjetë për fatë keqë, jo ashtu po edhe më keqë. Kjo që për mua është shumë e çuditshme, mua më vjen mirë se tani në Ministrinë e Kulturës kemi një djalë shumë të mirë atje, është Arlindi, i cili jam shumë i sigurt do të bëj çmos që ta përmirësoj, ti përmirësoj kushtet, mirë po ai ka ardhur me shumë vonesë dhe presim që në 2025 më të jetë ndikimi i tij. Si qëndron puna me projektet apo shfaqje që patët vitin që lam pas, a do t'jenë në repertor edhe gjatë këtij viti? Besoj se po, ne kemi dy shfaqje të mrekullueshme, që është ky Armiku i Popullit, Arben Kumbaros. Gjithashtu kemi edhe një shfaqje, që një komedi të mrekullueshme, ku jam në roli kryesor aty, Borgjezi Fisnik, në regji të Kushtrim Bekteshit. Besoj që këto dy shfaqje duhet të mbeten repertor gjatë. Biles kësaj radhe kur ishim në Bursa, Arben Kumbaro tha, do të mërzitem shumë kur do të dëgjoj që kjo shfaqje nuk do vazhdoj t'jepet. Do doja të ndalesha pak edhe për këtë vit. Si është plan programi, sa shfaqje do realizohen, dihet? Nëse se në këto kushte. Dy shfaqe në gjuhën Shqipe dhe një shfaqe në gjuhën Maqedonase. Mendoj se do tjetë, më falni, do tjetë Kushtrim Bekteshi, një shfaqe, me sa di do tjetë autor nga Gjergj Fishta dhe me sa kuptova do tjetë gjuha e veçantë, gjuha shkodranqe apo gegnishte. Edhe një shfaqe tjetër më duket Gent Qajani, cili është një regjisori i ri, ambicios natyrisht, edhe një shfaqje në gjuhën Maqedonase.
për të folur për ju, gjithmonë për artin, e keni trashëguar si tem, e kanë trashëguar edhe vajza juaj, e keni frymën e artit edhe në familje. Nuk ka se si mos ndalem për ta përmendur edhe vajzën tuaj. Faleminderit shumë, po tani kanë filluar të më thonë babi Rozafës. Po, Rozafa është në Tiranë, po studion kanton. Besojmë që nëse vazhdon të punoj me këtë ritëm, shumë shpejt do të kemi një soprano të mrekullueshme edhe në skenat shqiptare këtu, në Shqipni, në Kosovë, pse jo edhe jashtë. Ajo është mjaft ambicioze, premton shumë, po do t'ja lëm kohës për suksesin e saj. Keni dashur gjithmonë si prind që të jetë fryma e artit në familjen tuaj? Shikoni, nuk do të kisha thënë ashtu, po unë i kam edukuar fëmijët ashtu si kam menduar unë. Pastaj orientimi i tyre ka qenë ekskluzivisht i tyre. Të them të drejtën për vajzën tjetër, kam dashur që të jetë në fushën e teatrit, filmit, po në fushën e produksionit, sepse ajo është një logaritare, një matematikane e shkëlqyeshme, po deri në moment fundit ajo thoshte po, babi, më pëlqenë, dhe në moment fundit tha babi, jo, më shumë më pëlqenë arkitektura, dhe u përcaktua për në arkitekturë. Me në qenë se me Rozafën jeni në të njëjtin drejtim, pra të fokusuar në artë, cila është këshilla më shpesh që jep? Po, shpesh bisedojmë për këtë dhe ajo më dëgjon me shumë kureshtje. I them, arti është i çuditshëm, arti nuk ka mes, arti kërkon majat. Për të kapur majat, duhet punosh shumë. O syno majat, o mos u merr me artë. Sepse po i vënë vetes një pikë synim deri aty afër, do të arrish atë. Pastaj, jo. Dhe më thënë, du t'i vësh dikun të largë synimin tënë, pikë synimin, dhe me punë do t'i arrish. Zotri, e themi për para se ta përmbyllim, përveç këture shfaqeve që tashmë jeni prezent si aktor, dhe këto që do realizohen, uroj të jeni edhe në ato shfaqe, keni ndonjë plan tjetër ku do ju shohim së shpejti? Po, unë po punoj vazhdimisht, përveç në teatrë, punoj edhe me projekti private, tani po përgatis një monodram, uroj që këtë muaj, në fund të muaj, të dalë monodrama, është projekt privat. Gjithashtu jam përgatitje, jam përfundim e sipër, në fakt sot duhet në nënshkruj kontratën me Ministrinë e Kulturës, po përgatis një shfaqje me Kukulla. Dhe kjo është një shfaqje e kombinu me profesionist e amator, dashamirës të artit të kukullave. Shumë shpejt do t'jetë premiera dhe do të shëtitet në për të gjitha shkollat, pse jo të gjitha shkollat e Republikës Maqedonisë Veriut. Po ashtu kam ambicje edhe në fushën e filmit, kam punuar edhe më përpara, po pres përgjigjen për një film me trajit shkurt, kam aplikuar edhe me film tjetër me trajit shkurt, po bashkëpunoj me producent, me regjisor, po imbesim kohës të na ta shohim për rezultatet konkrete. Zotri, e themi, ne do i presim atër projektet e juaj, o falenderoj shumë edhe njerë që ishit pjesë e programit tonë dhe urojmë që së shpejti teatrin e Tetovës të ashojmë në një objekt të ri aty ku e meriton dhe aty ku e ka vendin. Falenderit, fjalla juaj në vesh të Zotit. Ju falenderoj shumë, ishe shumë mëqësi.